e parë që të nuk intereson fare për atë. Unë kam thënë ndjej sërish që ja bitur se si ka mundësi që një kompani kanalizimi austriake ka mbikëqyrur drejtsinë tonë. Dhe opozita këtu është ndjerë çike heshtur çuditërisht. Ajo kërkon vetëm hidraulik, hapës pusetash edhe juris për Shqipëri. Kjo është i çudi. Dhe këtu, nga këta ndërkombëtar të cilët janë këta heroj që ulërasin në përmjet diset juridike shqiptare me një edukim vërtet të mesatar krahasim me vetë juristët shqiptar, të pakonkurrueshëm magjistratët tanë, që ka përgjime për to ku thonë që do bëhet kështu se kështu më do mua. Nga këta ndërkombëtar që janë këtu. Ka edhe disa prej të cilëve janë të hetuar nga Oleksi për korrupsion dhe ndikime të paligjshme. Nga këta zotërit që në gjezdisin ne këtu. Dhe sigurisht përveç benefiteve të tjera, legjenda urbane për çmimet e vetingut, por ka banda dhe mafiosë të cilët vendosin kush duhet kalojë dhe kush duhet ngel veting. Pra drejtësia. Përderisa këto banditë janë lidhur me pushtetin, janë lidhur me kryeministin, janë lidhur me ministrin, janë lidhur me pushtetar. Do shumicën e përgjimeve të krimit organizuar, prioriteti i krimit organizuar është ndarë në tre periudha. Janë zgjedhjet, investimet, drejtësia. Pa. Ata janë të qartë. Duan kush të zgjidhet, që paratë e tyre të shtohen dhe bashkërisht të fitojnë sërish mandatet. Dhe krijohet një drejtësia që nëse u rrëshqet në çështje dhe shkon atje, ti njerëzit e duhur sërish që marrin vendimet. Pa. Dhe këto, ata e kanë në bashkëpunim sigurisht, ngrihet deri tek kryeministri, i cili ka të lashe serioze. Po kujtoj le të rendis shkurtimisht. Pa. Diku nga viti 2007, mediatikisht është përsëritur shpesh edhe në Shqipëri që shërbimet britanike e flisin atëherë për 70 milionë euro kryet bashkiaku të Tiranës me 20%. Pa. Në shtator 2015, OSBE-ja rrodhi si padashë një raport, ai ishte presioni i parë ndaj Ramës të pranuar reformën, sepse